Hello, hello, eja të bëhemi gati së bashku kësaj radhe me një outfit nga Mikas që përbëhet nga dy pjesë. Pjesa e parë janë këto pantallonat lëkur, lëkura gjithmonë nuk del nga moda, vinë në këtë stilin e gjerë dhe do ta kombinoj me këtë body në ngjyrë kafe errët dhe pjesa lart përbëhet po ashtu nga lëkura. Aksesor kam vendosur ta kombinoj nga këmbët me këto çizmet, po ashtu janë lëkur dhe vinë në ngjyrën kafe të errët. Kështu duket veshja e plot, kam vendosur të marrë edhe këtë çantën, po ashtu në ngjyrën kafe dhe duket kështu. Dosa të qëndrojmë tek nuancat kafe dhe zgjodha dhe këto syzet që janë me skeletin kaf, ja komplet. Do të shtojmë dhe një xhaketë të zezë kur të dalim dhe është okay. Më thoni mendimin tuaj në koment dhe për më shumë mos harroni të përdorni kodin që e gjeni në description.